dhe i madhi Zot nga madhështia e vet në Lauhi Mahfudh e zbret Kur'anin të plot në Beitul Izze në qiellin e kësaj bote dhe për 23 vjet e vulos në zemrën e Muhammed Mustafas në shpirtin dhe në mendjen e tij në gjeneratën dhe e shkrujtën dhe ka ardhur deri kënde sot Kur'ani famlart është i dha vlerë Ramazanit. Kur'ani famlart është ajo që ne me cilën duhet jetojmë. Kur'ani famlart është fjala e madhit Zot. Kur'ani famlart kur zbriti i lidhi përsëri njerëzit me Zotin, krijesat me Krijuesin. I qofshim atij fat. Pa Kur'anin njerëzit do thonin ka një fuqishëm shumë se gjithë kjo univers, po kush është ai? Kush janë emrat dhe cilësit e tij? Kush është ky i madhërushëm dhe i plot fuqishëm dhe i gjithë pushtetshëm, ai që na dha jetën? Për çfarë na krijoi ai neve dhe për çfarë i krijoi miliarda gjallësa të tjerë? Për çfarë i krijoi ai qiellin që dhe tokën? Duhet të zbrisni ky Kur'an famlart, që ne t'i kuptoni mërtësitë e tij. Duhet të zbrisni ky Kur'an famlart që ne t'u informoni për Ademin, për Nuhun, për Ibrahimin, për Musan e për Isan. Dhe ne t'u lajmëronim për perlat e moralit dhe të kuptimit madh njerëzor që na urdhëron neve Kurani famlar. Duhet zbriste ky Kur'an dhe ta informon dhe neve i madhi Zoti, qofshim atij fal, çfarë ndodh me njeriu kur po jep shpirt, dhe t'na tregon dhe neve që i madhi Zoti na pret në një ditë të madhe, ditën e gjykimit për ton llogari, ima ilal janna ose në xhenetin e përjetshëm ose në dënimin e zjarrit xhenemit nga drejtësia e tij. E sa shpjegime dhe sa urtësi dhe sa informacione na erdhën neve në Kur'anin famlar për t'u kthjelluar dhe zgjuar dhe për t'jetuar me të madhin Zot.